për ata pacient të cilët janë hospitalizuar por janë bëhen të mirë dhe ka nevojë përsëri për vëzhgim dhe asistencë mjekësore, të transferohen pikërisht pranë kësaj strukture, të cilët shumë shpejt fillon puna për organizimin e saj. Kjo është pjesë e skenarit 4, pasi në skenarin e parë, të dytë, të tretë janë strukturat tjera në spitalet tona, ndërsa kjo do të shërbejë si një spital karantinë me një organizim të asistencës bazë mjekësore. Bashku me ekipin e mjekëve kemi vendosur të organizim të ri brenda kësaj strukture, e cila ka shërbyer si një strukturë rezidenciale. Të tashmë do të filloj puna për rikthimin. Kjo është pak a shumë në strukturë. Do të kemi nga 80 deri 100 shtretër të parë, por kjo është një godinë, do të themi një kompleks shumë i madh, që mund të ofrojë akoma më shumë organizim në raport me gjithë veshjet e personelit, që këtu do një kristal që është aktivuar një reanimacion me shërbime gaz, doktor Prenari më shpjegoi më edhe më mirë, si po është kanë rishenca për ata që kanë nevojë të vrosin gjelin, në ndonjë moment të çanta ose s'ka nevojë, ose ku do të ketë një si reanimacioni gjelin për çdo eventualitet. Çështja e riabilitimit. Çdo dhomë ka tualetin e saj, pra edhe aty do të adaptohet konkretisht. Por ata të smur apo ata po themi në fazë shërimi, të smur në fazë shërimi, që kërkojnë një asistencë bazë mjekësore. Rreth 100 shtretë do të jenë. Kjo është një dhomë. Mirë, shumë mirë është, a? Po, është në kushte që mund të adaptohet shpejt për një strukturë po themi rezidenciale, dhe të ofrojë shërbime bazë. Kemi menduar që çdo kat të ketë një strukturë infermerie, një farmaci, një depozitim të po themi vendosje të depozitimit të këtyre mbetjeve spitalore për pjesën e organizimit praspitalor. Do të kemi një imazhori bazë, një laborator bazë, kryesisht do të kemi një X-ray apo radiografi të lëvizshme, gjithashtu edhe një laborator që të mundet të matet parametra, dhe sigurisht që do të kemi nevojë për asistencë të specializuar, spitali është afër, por imazhori bazë. Ndërkohë do të bëhen edhe instalimet e oksigjenit në domat të përcaktuara, duke qenë se është një spital që kemi karantinë për ata të cilët janë në fazë shërbimi, nuk kërkon ato specializimi apo strukturën e specializuar në një spital tipik, por do të ketë gjithë asistencën e nevojshme për ata të smur të cilët në janë në fazën pra të shërbimit. Më pas, është një strukturë shumë, na lehtëson shumë të përpara vetën e parkimit, plus pastaj
gjithë struktura tjetër mund të jetë në një fazë të dytë zhvillimi, si një strukturë spitalore, por edhe që mund të shërbejë nesër për didaktikën, pra për universitetin, për të lehtësuar në kapacitetet e tij. Ky është një kampus tipik që mund të përshtatet edhe në plan afatgjat, pra jo vetëm në këtë plan afatshkurtër ku emergjenca na kërkon që të ndërmarrim pikërisht këto hapa të shpejtë. Tani gjithë çështja është për sa kohë do të vëmë në funksion. Ne sot ju kryeministër merrni vendimin për ta marrë në dispozicion dhe për të filluar procedurat. Menjëherë fillojmë me godinën e parë, sigurisht kjo kërkon edhe një plan. Vendimin e morëm, do ta zbardhim. Po, do ta zbardhim. Kjo flas për zbardhjen sepse kjo nis pastaj procedurat ligjore. Dhe brenda ashtu siç e tham vjet, një afat 20 ditor, neve do të fillojmë punën. Ky është skenari i katërt, pra ne kemi mundësi sot në kapacitetet tona të përballojmë një muaj pra sipas atyre progresionit që kemi bërë. Por sa më shpejt jetë e mundur dhe do të fillojmë sepse ka një është për 30 ditë ta bëjmë spital. 30 ditë. Procedura e lejon brenda 15 ditëve me gjithë ankesën, që nga dita e sotme. Fondi është kryeminist. Tani procedurën dhe procedurën ta studiojmë se mund ta bëjmë më të shpejtë se kur jemi në lufa, kemi në kushte ankesash edhe në kushte tenderësh, po çdo qoftë ne sfidën e kemi 30 ditë me këtë të bëjmë spital. Në qoftë se ne këtë për 30 ditë bëjmë spital, dhe kemi mundësi që të fillojmë njëherë lehtësimin për çdo eventualitet. Domethënë nuk kemi pse mbajmë në spitalin e vijës parë atje njerëz të cilët janë në kushte të lehtësuar shëndetësore. Me një herë i spostojmë këtu. Dhe aty kemi një situatë që dhe psikologikisht i relaksion dhe mjekët edhe i fermierët e dinë që si jemi për para i u bubuje edhe ne nuk duhet të lehem në asim nërët në ndodhin ato katastrofat që ju ka ndodhë tjere që janë shumë më të fortë shumë më dhejnë se ne, po që nuk i morën masët në kohë. Doktor, më falë, sa dhash dorën, po ti ma ka dhënë të përësi, dorën asë nërë.